sot numrat kush janë? Numrat kanë në vërtet, janë rrëth 1.600, 1.200, aty po gjiron nga 10-12.000 që mbriti në kulmin e 15, 14, 15 mars ka mbritur kulmin, por jo se ishte një thiri vërtet reale, po ishte më shumë anë këti njerëzve që e mbyllte dhe i binte disa herë telefonit që të kapte linjën, për të marrë informacion më shumë ose për kërkuar që si të veproj unë dhe unë më kujtojë shumë i që shqecimi njëzve ishte kam fëmi, duhet garantojmë që e kam apo se kam që të mbroj fëmijet. Mm. Për fatin e mirë, kjo pandemi të regoj që fëmijet ishin më të mbrojdurit nga të tjeret. Ose kërë ndodhë të, që ishte një person edhe i pa konfirmuar akoma, por që kishte shënja të sëmundjes në një palat, shkule gjithë palatit dhe do një me se zbën që ta hishtë një që aty. Dhe hajde mere një pavarësisht logistikës e si do mere se ku do të qoj, dhe të kujtojmë gjithë mora të momentet e para që u të aktuon dhe vëndet e karantinës, po që të qoj një njërin karantinë, do një problem ma që i math, sepse s'pranonte dhe në një ligjë nuk ka që ti me detyrim të do të amarë është ani, ta marrë dhe ta qosh njëri që ka qenë në kontakt ose po që i smurë, sepse karantina ishte për personet që nuk qenë smurë, ose dhe vetë rastet e para për ta qohë në spital. Ishte një problem shumë, shumë i madhë dhe ishte shumë do me thënë, sepse filloj të identifikoj si lebroz dhe dikush një që. Kjo smurë dhe duhet të shkëputet nga shoqëria, duhet të ndajet, duhet të izolohet, duhet të jetë në fatin e vetë. Shku që, që ishte një, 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 një proces dhe një eksperiencë dhe një problemi i kohës që sot e shqegoim me shtëti dhe sot, sot qytetarët u doli frika u iku angthi ë shumë veta edhe nuk janë prekur dhe e shikojnë si një proces normal që nëse ka shëhen simptoma në telefon, sa dikur merrnin edhe për shëtsim më të vogël ose edhe për informacione dhe për shumë gjëra prandaj justifojmë këtë ulje në numrit të thirrjeve Po ashtu ullja numrit të të infektuarve, ose të sidomos të të shtruarve. është folur që nga fundi i djetorit edhe deri në vijim për një loj që ndrushmërie, që ofë të infektuarve, por edhe të shtrimeve në në spitale. Qëfar në thonë të reguësit? Ata të reguësit e fundit të reguën që dy javët e fundit dhe në dy janarë, kështë një incidencë dhe në 217 raste për 100.000 banorë. Mm -hmm. Për fatin e kështë në këto dy javët e parat janarit, jemi 260 Pra, ka një rritje të incidencës të, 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 të për njësë infekcionit që samë është fiziologjike, nuk është se duhet të trëmbe tani sepse anisë u rritën. E, periuda e festave, periuda e grumbullimit njëzve, periuda e pushimeve që gjithë përtoj seri në shpi, e, periuda e festave të vizitri që organizuan duke që në Lëvizja e Lirë edhe në për qytetet tjera, e, si mund të është po jebë dhe rezultatet në qytetet e tjera, sepse dhjetë që Uh, qytetit që lizë më shumë është Tirana dhe është pëthuaj se ga të gjysë më, më së Shqipërisë. Uh, nga 24 qytetit që që në të fektuar sot janë 50. Pra ka një lëvizje të incidencës dhe të, pozit të shpërndajës pozitivitetit, që për fatin e mirë nuk shëqërohet me përkeqësimin e sëmundjes ose me virulencën e virusit. Mm. Dihet që infekcioni është prezencë si, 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 si që ka qënë, por nuk shkakton atë sëmundë që mërisë si që shkakton të mpak.